partnere në sanda 40. Ajo, nisë të një... Ndërkohë, vetëm një sekundë preqë. Në opinion pikal, sa i besoni akuzat dhe Ylli Manjanit, shumë pak apo as pak? Shumë pak apo as pak? Dërgoni, bërë një votimin tuaj për të parë se cilë ishtë perceptimin publik. Po, ajo që të e thëjonë këtu është që për gjithë gjë mund të akuzohet Manjani për që nuk ka fol, për para se shkarkohet nuk mund të akuzohet. Është ministri që ka fol bile për mendimin tim, po të mos e mendoja si pjesë të një mendimit pjekur të LSI-s, po ta mendoja thjesht si individ, do thosha e ka të pru. Pa më varsisht se gjërat e ti përkojnë me të mijat. Pra ka fol, nuk është e vërtet që s'ka fol. Temi të kjo preqë, shërbimet partnere thot kanë të regjistruar ministra që flenë në një hotel, me gjithë ka një pikpyetje, në qofë se hoteli ka qenë për para se sa Balili të dekonspirojë. Kjo është në vazhde në këtyre tani që fillojnë tani, se kjo është e reje. Kjo nuk është thënë për para, sigurisht që ajë dinë sepse atje është, dhe ata janë me njëri tjetrin merën vesh, është dëshmi e degradimit të qeverisis, por kjo duhet edhe konkretizuar. Nuk duhet lënë në atë nivelin e akuzave që janë zakonshme në Shqipëri, që kur gjendemi në ngushtë, dhe më dhe në hedhim një akuzë në i pales tjetër për gjithshme. Kjo duhet që më tejtë. Kjo duhet konkretizuar. Nuk duhet lënë evazive. Që se i ka faktet, duhet i plasë faktet. A i thot i kanë shërbimet partnere. Vise shërbimet partnere mund t'i përdorin për shantazh, po si përdorin publikisht. Që se i di ky, blenë dhe gjekë, se këto ka gjera serioze, janë shumë serioze, qeshtjet e kanabisit, qeshtjet e koncesioneve, qeshtjet e lokmave, qeshtjet e korupcionit. Më dhe në kur një ministrë fletë me këtë gjuhë, është katastrofike gjendja. Kurse për këto qeshtjet që duken si private, pa mërshirë se kanë do me thënje shoqërore, o plasi, o mos i thuj. Këte e mendim ka më. Po, Ragiplari, që sot këj...